Mirëserë, zonja Kushi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zonja Kushi, jeni ministre edhe rinis, por rinia ndodhet në protest. Është dita e katërt sot, shohim të rinj, me styre ka vajza, dje madje edhe të mitur. Ju si ndiheni? Po, më lejonit ju them që ngjarja që ka ndodhur, humbja e jetës së një djali 25 vjeçar, natyrisht që është jo vetëm një tragjedi për familjen, por është një lajm i hidhur për të gjithë ne, për mbar opinionin publik. Efektivi policisë ka tejkaluar të gjithë forcën e detyrës së tij dhe ngjarja padyshim që është shumë e rëndë. Natyrisht, efektivi policisë ka kryer një akt i cili është jashtë veprimtarisë së policisë së shtetit dhe tashmë është e qartë që ky është një veprim i shkëputur nga gjithë veprimtaria e policisë së shtetit, por megjithatë për sa ko arma është e shtetit, edhe pse vrasja është kryer nga një individ, që akoma është në rrethana jo të qarta që pse ndodhej atje në atë orë, etj. Megjithatë, shtetit i takon jo vetëm ndjesa, por edhe përgjegjësia që të zbardhë plotësisht ngjarjen dhe autori të mbajë përgjegjësi, të shkojë para drejtësisë dhe të ndëshkohet sipas ligjit. Natyrisht nëpërmes një procesi që është i pavarur dhe i paanshëm. Dhe kjo është ajo çfarë po ndodh. Tashmë efektivi policisë është në duart e drejtësisë dhe padyshim që ai do të dënohet sipas ligjit dhe e theksoj edhe një herë në mënyrë të paanshme dhe të pavarur. Por ndërkohë nga ana tjetër unë mendoj që edhe pse revolta është krejt e natyrshme dhe zemrimi është krejt i natyrshëm për gjithë ne, unë mendoj që nuk duhet që ne ta humbasim gjakftotësinë, të mos lejojmë që këto emocione, kjo revolt, të bëjë që ne të mos veprojmë në gjakftotësi dhe të ndikojë pra sidomos politika, sidomos ndërhyrjet politike, veprimet, reagimin dhe gjithçka që duhet, sipas asaj procedure që thash pak më parë, që duhet jetë e paanshme dhe e pavarur. Nuk duhet pra që të lejojmë që drejtësia të vendoset me dhunë. Natyrisht drejtësia nuk vendoset nga qeveria, sepse janë institucionet e drejtësisë, por nga ana tjetër as dhuna nga poshtë nuk duhet të jetë ajo që të përcakton drejtësinë, sepse janë institucionet e drejtësisë. Thon këtë, natyrisht mua m'vjen keq sidomos për faktin që të rinj fëmijë të mitur po përdoren politikisht në për protesta. Nga kush po përdoren? Është më se e qartë që po përdoren politikisht, sepse unë nuk mendoj që një prind, qoftë ai opozitar, qoftë një prind demokrat apo socialist, të lejoj që fëmija i tij i mitur të bëhet dhunues i institucioneve, të thyej xhama, të prishpem në vitit të ri, të qëlloj efektivet e policisë. Kjo nuk mund të ndodhë dhe natyrisht që nga aktet të tila duhet të distancohen të gjitha forcat politike, pa dyshim që opozita, por për kundrazi duhet bërthirje që këta fëmijë mos përdoren. Është edhe ligjit e kodi penal, madje në nenin e ti 129, e dënon deri në 5 vite burg, pikrisht në nxitjen e fëmijëve në moshën 14 vjeç të bëjnë krim. Keni prova që mbas që janë fëmijë që po përdoren politikisht, që mbas këtyre protestave që ndronë opozita, zonja Kushi? Patjetër që këto do të provohen, sepse ngjarja po hetohet, të gjitha ata që po ushtrojnë dhunë nga institucioneve po shkojnë për para drejtësi, sepse ne nuk mund t'i lejojmë, qofshin këta të mitur, apo qofshin të rinj, apo qofshin të rritur, të shkatrojnë qytetet tona, të shkatrojnë institucionet tona, por nga ana tjetër unë nuk kam parë distancimin e askujt prej përfaqësuesve të opozitës. Përkundrazi, lexoj nëpër statuset e tyre, qoftë në rrjetet sociale, po dhe me deklarata publike, që madje i përgëzojnë të rinjt shqiptar që po reagojnë, që po protestojnë, ndërkohë që nuk është dhuna. E theksoj edhe një herë që nuk është dhuna ajo që vendos drejtësi apo zgjidhje për shumë problematika. Unë e pranoj që ka probleme, natyrisht që kemi shumë gjëra për të përmirësuar, por nuk është asnjëherë dhuna ajo që mund të ndihmojë për zgjidhjen. I bashkohet edhe gazetari Eni Ferati, zonja Kushi. Gjithsesi, kjo është një protest që ka lindur nga një vrasje që tashmë është kryer nga një policist i cili ndodhet para drejtësisë. Por zonja Kushi, është
A mund të ndodhë që këta që të rinë të protestojnë edhe të pa nxitur nga politika? Ka kaj shumë probleme, ka kaj shumë shqetësime, ka kaj shumë zhgënjime dhe këtë duhet ta pranojmë. Të rinë shqiptar, ka të rinë shqiptar të cilën ndjehen të frustruar, të cilën ndjehen të zhgënjur, janë të papunë, kanë probleme, kanë një mijë një arsye për të protestuar. Përse të mos e pranojmë dhe këtë fakt? Atyre, jo, unë të falenderoj që ma bën këtë pyetje, sepse në qofse ka një nga arritjet tona më të mëdha në këto 7 vitet qeverisjes, është pikërisht e drejta për të protestuar. Dhe janë rikthyer protestat, po ti rikthehemi historikut, që në fillim fare me ardhjen tonë në pushtet, ka qenë protesta për armët kimike, nëse ju kujtohet. Kanë qenë protesta paqësorë, nuk ka patur asnjë fije bari të djegur, nuk ka patur asnjë efektiv të lënduar, nuk ka patur dhunë asnjë xham të thyer dhe fitoi populli. Sepse qeveria reagoi dhe mori vendimin e duhur, vendimin e drejt, si pas asaj që kërkonte shumica e popullatës. E njëjta gjë ndodhi dhe më pas, para 2 vitesh, me protestat e studentëve, protesta madhështore, krejtësisht protesta paqësore, përveç faktit pasaj që edhe disa politikanë u përpoqën të ndërhyjnë, por ama ato mbetën vërtet protesta të pastra, ku përsëri fituan studentët, sepse përsëri qeveria reagoi me paktin për universitetin, jo vetëm që u plotësuan kërkesat e tyre, por madje filloi një reformim i tërë i gjithë sistemit të arsimit lartë. Kështu që ne nuk është se nuk i pranojmë protestat, përkundrazi ne vlerësojmë institucionin e protestës dhe fakti që gjatë qeverisjes tonë kemi reaguar ndaj protestave, pra i kemi pranuar edhe problemet që kemi patur. Pa tjetër që kjo është përgjigja më e mirë, mendoj unë, si pas mendimit tim, për pyetjen tuaj. Do me thënë, të drejtën për të protestuar, ne nuk ja heqim më askujt. Shqetësimi ynë është dhuna në për protesta. Dhe nuk është hera e pare, dhe para 2 vitesh, ju e kujtoni shumë mirë që para 1 vitim falë, muaj të tërë, që opozita... Dëshin protesta politike, protest... Po, pikërisht, dhunë nda institucioneve, Molotov, ne kemi një bilanc shumë të rëndë, kemi 76 efektiv policie që janë plagosur rëndat, 100 të tjerë të lënduar dhe që kanë marrë ndihmën e shpejtë. Kemi policen e cila humbi gishtat, kemi para 2-3 ditësh policin që rezikon të humbas shikimin e ti. Në ditën e protestës ka qenë policia jo që ka reaguar e para, nuk ka patur. Nuk kam patur të rinë, sepse i kemi përcjell, unë kam qenë në këtë studio zonja Kushi, nuk kanë qenë të rinë ata të cilët kanë sulmuar as kryeministrin, as ministrin e brendshme. Ka ndjekur një tjetër taktik policia, e cila që në fillim, pa nisur mi protesta, ka reaguar, ka nisur aksionin e saj me gaz lociellës dhe me dhe duke shpërndar uj policia ndaj protestuesve. Policia nuk i ka te i kaluar... Jo gjithmon ka dhunë. Qiko, ka një dalim shumë të madh të sjelljes së forcave të policisë sot dhe sjelljes së forcave të policisë para disa vitesh. Sot policia nuk qëllon mbi qytetarët, madje nuk dua që t'i rikthem dhe njerë 21 janarit, por ama është tregusi më i qartë i diferencës midis mënyrës se si trajtoheshin protestuesit atyre dhe si trajtohen sot. Sot nuk ushtrohet dhunë mbi qytetarët, mbi protestuesit. Përveç, po, ju thoni që protestuesit po ushtrojnë dhunë dhe në 21 janar protestuesit, edhe në 21 janar protestuesit mësyn ndaj kryeministrisë atëherë. Nuk ka asnjë lloj paralelizmi midis... Jo, flasim për protestën, për formën e protestës, tjetër gjë reagimi policisë. Protestuesit atëherë sulmuan kryeministrin. Unë e kuptoj që reagimi qytetarëve në situata të caktuara për shkak të zemrimit, për shkak të revoltës mundet edhe të tejkaloj, por qëndrimi i policisë dhe sjellja e policisë ndaj qytetarëve është krejt e ndryshme, atëherë dhe sot. Pra përveç rezultateve që policia ka edhe në aspekte të ndryshme në tregues të punës së saj, që nuk ka krasim, por edhe për sa i takon sjelljes ndaj qytetarëve. Patjetër që protestat i respektojmë, i mirëpresim, por ne nuk mund të pranojmë dhunën që ushtrohet ndaj institucioneve. Askush nuk është pro dhunës. Dhe diferenca është shumë e qartë, jo vetëm asnjë institucion arsim, asnjë institucion politik apo kulturor, qoftë askush nuk e mbështet. Megjithatë, ju mund ta bëni, ju mund të bëni qartë edhe diferencën midis reagimit të ministrit, ish ministri tashmë Sander Leshaj,
dhe ish ministrit, që sot është lider i opozitës, po, pas 21 janarit. Ngjarja 21 janarit ka qenë një nga ngjarjet më të rënda, më të turshme të historisë shqiptare, përsa i takon mënyrës se si manaxhohen protestat, dhe Lulzim Basha, jo vetëm që nuk dha dorëheqjen, që në atë kohë ishte ministër i brendshëm, por përkundrazi u promovua akoma më shumë nga partia e tij, duke u bërë kryetar bashkie, kryetar opozite etj. Etj. Ndërsa sot Sander Leshaj dha dorëheqjen, jo sepse është përgjegjës, sepse të gjithë e kuptojnë që nuk është përgjegjësia direkte e Sander Leshajt për këtë që ndodhi, sepse është një e theksoj dhe një herë, është një veprim i veçuar, por është një akt moral, është një akt moral që tregon integritet e tij dhe përgjegjësinë e tij shumë klart. Duhet të jap dorëheqjen pasi protestuesit kërkojnë dhe dorëheqjen e tij. Unë nuk mendoj që Ardi Veliu duhet të japi në gjykimin tim. Akti i Sander Lesh së shtetit. Por ai e thash dhe një herë, ai ishte një veprim i veçuar që nuk ka asnjë lidhje me veprimtarinë e policisë së shtetit, me performancën e policisë së shtetit, është një individ që hetimet do ta tregojnë pse ndodhej atje në ato orë. Nëse kemë këtë logjik, veprimi veçuar atëra Sander Leshaj duhet ta jepte. Sander Leshaj e justifikoi dhe e argumentoi më së miri arsyen. Për sa Sander Leshaj është person politik, ndërkohë që Ardi Veliu nuk është person politik, por është një profesionist atje në detyrë që ka përgjegjësinë për të menaxhuar policinë e shtetit. Ndërkohë Sander Leshaj është njëri politik në krye të ministrisë dhe me aktin e tij e përsëris dhe një është thjesht akt moral, ka humbur jetën një njeri dhe ai nuk ishte i detyruar ta bënte këtë absolutisht, as nuk e detyroi njeri dhe as nuk ishte kjo zgjidhja, por ai e gjykon në integritetin e tij, në moralin e tij që duhet ta jepte dorëheqjen. Zonja ministre, sot në Shkodër, sikurse edhe gjatë protestave në Tiranë ka patur edhe të mitur, por veçanërisht sot në Shkodër. A mund të themi që ka dështuar është një dështim i sistemit të arsimit, meqense jeni edhe përgjegjëse. Unë thashë në fillim që shumë e dhimbshme për mua edhe si qytetare dhe si nën, po sidomos si ministre e arsimit, sportit dhe rinis, që të shoh fëmijë që të shohë të mitur që dhunojnë institucionet. E përsëris dhe njëra asnjë prind nuk do donte, aq më pak mësueset apo përfaqësuesit e sistemit arsimor. Këto janë nxitje politike dhe janë shumë të rënda. Unë mendoj që duhet patjetër të hetohen të gjithë ata që kanë nxitur, sepse fëmijët nuk e bëjnë. Fëmijët përgjegjëse si nën, si grua, si pedagoge, si pjesë e kësaj qeverie. E përsëris dhe njëherë, përgjegjësinë për këto akte duhet ta kenë ata njerëz që i nxisin këta fëmijë, sepse është e sigurt që këta fëmijë nuk kanë dalë me iniciativën e tyre për të syer xhamat, për të shkatruar, ata janë fëmijë, as nuk e kuptojnë madje politikën, por përgjegjësia është shumë e rëndë tek ata të cilët i nxisin këta fëmijë të veprojnë në këtë mënyrë. Unë mendoj që nuk janë prindrit e tyre, sepse asnjë prind nuk do dëshironte që fëmia e tij të kryente sjellje të tilla. Por e thash, këto janë edhe përgjegjësi ligjore, sepse e përsëris dhe njëherë që kodi penale përmban një nen që dënon deri në 5 vite ata që nxisin fëmijët që të bëjnë krime, por edhe përgjegjësi... Po, ndjeni keqardhje nëse dërgohen në komisariat? Unë nuk mund të them asgjë që është sipas, domethënë, dua të them këtë që duhet të respektohet ligji, duhet të zbatohet ligji. Patjetër që ligji vepron edhe tek të miturit, ka klauzola të caktuara se si veprohet në raste të tilla. Por patjetër që këta fëmijë edhe pas kësaj, përveç sepse unë nuk jam ekspertë ligjore që të them sa do dënohen si qyshtek, por pas kësaj që ndodhi, pa tjetër që këta fëmijë duhet kenë një shërbim psikosocial në shkollë apo në për institucionet të tjera, sepse imaginoni kur që të vegjel këta fëmijë nxiten që të bëjnë krim, imaginoni se çfarë mund të ndodhi kur ata të rriten. Kështu që mbështetja e tyre pas kësaj që ka ndodhur duhet jetë më e madhe dhe pa tjetër që ne do ta ndjekim me shumë përparësi. Pra, mos i lëmë këta që në momentin që dalin nga komisariati të përfundoj këtu. Jo, këta fëmijë duhet të trajtohen, sepse kjo që ka ndodhur është e rëndë dhe mund të lërë pasoja edhe në zhvillimin e tyre të më vonshëm. Pikërisht me që jemi këtu, Bruna, doja t'i drejtoja një pyetje zonjës ministre. Tashmë që këto fëmijë të mjetur që ne kemi parë dhe kemi transmetuar me shqetësim faktin që besoj që një pjesë e mirë e tyre kanë qenë dhe të sistemit 9 vjeçar dhe tashmë që ato janë identifikuar sipas
policisë gjatë hetimeve që janë kryer këtë ditë. Ju si ministra do të kërkoni që pas identifikimit tyre në shkollat përkatëse ku ata janë, të evidentohet çfarë përfaqësojnë këto fëmijë, çfarë ka shkuar keq, ndoshta unë nuk po them që janë mësuesit nxitësit e tyre, por në kuadër të edukimit dhe për të retorikës politike që për isë vërtetës nga përfaqësuesit e majorancës në gjanë sikur janë identike gjatë këtyre ditve, pra duke i mshuar faktit dhunë e tjerë të paguar, ju si ministre do të kërkoni që me këto fëmijë të ketë edhe një pjesë të dytë, po themi për pjesë për post pjesës penale që mund paraqiten ato fëmijë në bazë të kodit tashmë të ri për të miturit që është miratuar së fundi në Shqipëri. Si do të zgjidhet kjo situatë që të mos kemi nesër raste të përsëritur? Pikërisht sapo e thash që për mua nuk mjafton vetëm kjo ana ligjore, por trajtimi i tyre i mëtejshëm në shkolla është shumë i rëndësishëm. Ne tashmë e kemi dyfishuar numrin e psikologëve dhe punonjësve social në përshkolla, kështu që pa dyshim që ata do të identifikohen, do të trajtohen, do të analizohet gjithçka që ka ndodhur dhe patjetër që do të kenë një trajtim të mëtejshëm për të parë se si mund të ndihmohen dhe si mund të mbështeten për ta kapërcyer këtë situatë, sepse e thash, dyshoj që këto veprime mund të lënë pasoja dhe në sjelljen e tyre të mëvonshme kur të rriten akoma më tej. Vetëm një shkëputje zonja Kushi, Tekubi Loneta ka sill profilin e një protestuese, e 21 vjeçare, duke treguar edhe arsyet se pse ajo të ka dalë në këtë protest. Po Bruna, është një profili i një 21 vjeçare normale që ka marrë pjesë në këtë protest pa dhunë për arsyet e veta dhe gjithashtu ka pasur edhe miq të saj që janë bashkuar kësaj proteste. Këtu kemi disa detaje nga ky profil. Vajza quhet Diana Mjeshtri, është 21 vjeçare, është studente, aktiviste, nuk është pjesë e forumeve partiake, nuk është pjesë e organizatave, është pjesëmarrëse në tre protestat e ditëve të fundit, pra duke mos përfshirë ditën e sotme që protesta sapo ka filluar dhe ka qenë larg akteve të dhunës gjatë gjithë periudhës kur ka qenë pjesë e këtyre protestave në të tre ditët. Po cilat janë arsyet për të cilat Diana Mjeshtri ka marrë pjesë në protest? Si e cilëson dhunën e të rinjve dhe ndaj të rinjve, dhe gjithashtu një tjetër pyetje cilat janë kërkesat e protestuesve. Për të treja këto pyetje, përgjigjet na e ka kthyer Diana Mjeshtri mand të këtij sinkroni. Unë kam marrë pjesë në protestë tre ditët e fundit që është zhvilluar në qytetin e Tiranës, sepse jam prekur si edhe shumë qytetarë dhe bashkëmoshatarë të mi të tjerë, nga avrasja tragjike bashkëmoshatarit tim, pra Klodianit. Kërkesa ime kryesore dhe ajo e shumë qytetarëve të tjerë është kërkesa për drejtësi, pasi forcat e policisë kanë përgjegjësi për të na mbrojtur dhe bëjo për të na marrë jetën. Mirë po, kjo protestë është një protestë ndryshe nga protestat që ne jemi mësuar të shikojmë vitet e fundit në Shqipëri, është një protestë e cila ka pasur forma të dhunës, por duhet të thënë që dhuna në këtë protestë nuk është qëllimi në vetvete, por është një mjet. Ka ardhur si pasojë problemeve që qeveritë 30 viteve të fundit i kanë shkaktuar këtij vendi. Pra revolta ime është një revolt për të shprehur indignatën ndaj qeverisë së 30 viteve të fundit, problemeve që kemi në arsim, papunësi, largimin me zemër të thyrë të shumë të rive për vendet e Europës, pra është një protest që lidhet me shumë probleme të tjera që vendi ynë ka mbartur këto 3 vite të fundit. Se shumë gjyrë qytetar të tjerë kërkoj që institucionet të vendosin drejtësi për Klodianin, që të shkarkohet pra personi përgjegjës institucionit, si që është drejtori i policisë, dhe një reform pra që policia mos të jetë më për ballë qytetarit, por të jetë për krah qytetarit. Kërkojmë pra një polici komunitare. Studentja 21 vjeçare ka parë edhe kë ka pasur për rreth, kush kanë qenë protestuesit e tjerë, pra sipas Dianës, kush janë këta të rinj që kanë marrë pjesë në protestat e tre ditëve të fundit? Unë jam 21 vjeç dhe kam parë meje shumë të rinj të tjerë, kryesisht gimnazistë, pra adoleshent, të cilët kanë ardhur aty jo vetëm për shkak të vrasjes, por edhe sepse ato janë të rinj të cilët i edukohen me muzikën e popit dhe nuk kanë pra nëpër lagjet e tyre qendra rinore dhe biblioteka ku ato mund të arsimohen dhe të marrin një lloj edukimi tjetër dhe lloj kulture.
Unë në eksperiencën time gjatë këtyre tre ditëve të fundit të protestës nuk kam ardhur në konfrontim pra të drejtë për drejtë me oficerët e policisë, sepse kam vendosur që mos e shpreh edhe të protestoj në atë mënyrë, por mund të them që dhuna ndaj këtyre fëmijëve, se mund t'i quajmë fëmijë, sepse janë në një moshë të vogël dhe kryesisht që tash adoleshent, ka qenë shumë e dukshme me gaz lotësillës, me mjet e dhune, të rinj të cilët këto tre ditët e fundit janë marrë dhe janë çuar në përqelitë e komisariateve në mënyrë të dhunshme. Rikthehemi bisedës me ministren e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve Evis Kushi. Zonja Kushi, ka edhe vajza dhe djem që mendojnë kështu dhe që kanë vajtur në protest, jo për qëllimin për të dhunuar, për të goditur policët apo institucionet, por sepse dhuna është revolt, është indignat, është, le të themi, ajo se çfarë ka prodhuar qeverisja 30 vjeçare. Bashkojnë me këtë fakt. Unë jam shumë dakord me vajzën. Leta në moment me njën politikën. Jo, pavarësisht politikës, pa diskutim. Unë jam dakord me vajzën kur thotë që është indinjuar për vrasjen, të gjithë jemi të indinjuar për këtë vrasje. Jam dakord kur thotë që do drejtësi për Klodianin, të gjithë duam drejtësi për Klodianin, pa dyshim. Dhe të drejtën e protestës, vajza ashtu si kurse të gjithë të tjerët e kanë. Po ndërkohë, ne nuk mund të akuzojmë policinë e shtetit që pse po ndërhyn që të mos dëmtojnë institucionet. Një efektiv policie e ka për detyrë që të mos ta lejojë një të ri apo një të mitur apo çdo protestues që të gjuajë me gur apo të thyej xhamat apo të djegë apo të pra, të jemi dakord në këtë aspekt dhe të gjitha mjetet apo mekanizmat që ka përdorur gjatë këtyre ditëve policia e shtetit janë pikërisht ato mjete që parashikohen sepse ju e dini që policia ka protokolle për çdo veprim për mënyrën se si duhet të reagojë. Policia e shtetit, ashtu si kurse ka për detyrë që të jetë bashkë me qytetarët, si tha tjetë për krah qytetarëve, po ashtu ka për detyrë dhe të ruaj rendin, të ruaj sigurin, të ruaj institucionet. Kështu që policia e shtetit, unë mendoj që po sillet në mënyrën më optimale të mundshme për të ruajtur një ekuilibër midis këtyre dy aspekteve që thash. Dhe ndërkohë, përsa i takon të gjitha problemeve të tjera që përmendi vajza, natyrisht ne e pranojmë që ka akoma shumë punë për të bërë, për të rinjt, për të rejat, për arsimimin, për gjithçka tjetër. Por ama ndërkohë ne nuk mund ta mohojmë se sa është bërë. Qoftë edhe për ato qendra të rinore që përmendi vajza, ju duhet ta dini që ne vitin e kaluar kemi miratuar një ligj për rinin, posaçërisht për rinin, i cili pikërisht këto nxit. Nxit pjesëmarrjen e të rinjve, nxit projektet për rinin dhe ka filluar të japi rezultatet e para. Ndërkohë edhe për sa i takon arsimimit, tani, unë e di shumë mirë që kemi akoma probleme, por ne nuk mund ta mohojmë që për të rinjt dhe për të rejat punësohen studentët ekselent, të diplomuarit ekselent, sot punësohen më njëherë në administratën shtetërore, që nuk ka ndodhur më parë. Deri më tani janë punësuar 841 dhe çdo vit hapet thirrja që studentët ekselent më njëherë në departamentin e administratës publike aplikojnë dhe punësojnë. Po ka dhe shumë të tjerë praktikat e punësimit, të cilët largohen nga vendi. Tani, ka që largohen, po është e vërtet, ashtu si kurse largohen, dhe ne nuk, edhe jo ekselent, dhe që gjedhin të largohen nga vendi. Shiko, dhe kjo termi që ne përdorim largohen, në fakt duhet të jemi të kujdesshëm kuptimin që nga Shqipëria shumë të rinjë të reja shkojnë për të studiuar. Këtë ne nuk mund ta konsiderojmë largim nga vendi, sepse dhe të rinjt italian, dhe të rinjt grek, dhe të rinjt e vendeve të tjera shkojnë qoftë për arsimim, qoftë për një eksperiencë, qoftë për master, qoftë për të punuar disa vite për të plotësuar CV-n e tyre. Po kjo s'do të thotë se gjithmonë arsyet janë sepse vendi i tyre nuk ofron asgjë apo dhe të rinjt amerikan po t'i vinë re lëvizin. Po kjo është një bisedë jo, e gjatë, sepse jo, për i fermi këtë, kanë ikur në masë jo, e dikë se dua, Shqipëria. Nuk shiko, da që ta trajtojmë bisedën të shkojmë, sepse jo, do të dalim nga tema pastaj. Gjë, sepse shpesh herë thonë që të rinjt largohen, të rinjt s'kan shpresë. Këto janë teza që i artikulon opozita për t'i bindur të rinjt që ju s'keni shpresë këto, ju duhet largoni.
Pra, nuk janë të rinjtë ata, po të rinjtë e dëgjojnë këtë. Nuk është kjo bisedës tonë. As nuk duam që të diskutojmë, as që të përcjellim mesazhe zhgënjimi. Janë vëmendja jon kryesore, kështu që patjetër çdo diskutim për të rinjtë të qëndrojmë këtu. Është dita e katërt e protestës të zonja Kushi. Shohim pjesëmarrës vazhdojnë jashtë një pjesëmarrje goxha e madhe. Si, ju shqetson ky fakt, si e shihni që vazhdojnë në rrugët e Tiranës, të mblidhen qytetar kryesisht të rinj. Tani, unë e thash dhe një herë që e vlerësoj dhe e respektoj shumë institucionin e protestës. Kërkohet drejtësi për Klodiani dhe drejtësi do të ketë. Pa dyshim që do të ketë, sepse unë kam besim të institucionet e reja të drejtësis, sot efektivi policis është atje, është në duart e drejtësisë dhe patjetër që do ketë një proces të rregullt, të drejtë në mënyrë që ai të marrë dënimin e merituar. Unë mendoj që akti i ministrit të brendshëm, e thash edhe një herë, dhe pse nuk ishte i detyruar ta bënte, sepse nuk ishte përgjegjësi direkt, por është një akt shumë i lartë që tregon një integritet të lartë, një përgjegjësi shumë të lartë morale. Tani unë duhet të di çfarë kërkesash të tjera kanë protestuesit. Sepse këto kërkuan që të largoj Sandër, pra kërkuan Sandër Lesha, tani u largua Sandër Lesha, tani kërkojnë të tjera, është largimi i Ardi Veriut. Këto shtuan pasi dha dorëheqjen i përgjithshëm i policisë së shtetit, reformimi i sistemit të policisë. Policisë së shtetit, lirimi i personave të arrestuar në tre protestat e mëparshme. Nuk është çështja vetëm në rrafshin moral që të kishim një dorëheqje, po në pjesën e drejtuesve të policisë, apo të paktën zinxhirin komandues të policisë Tiranës, për të qenë sa më objektiv edhe hetime. A mendohet që të paktën duhet ishin pezulluar disa nga titullarët e policisë? Pasi unë mendoj që nuk ka lidhje me drejtuesit e policisë sot. Më thon hetimi që po i bëhet kësaj ngjarje nuk ka lidhje as me Ardi Veliun as me drejtues të tjerë. Dhe nuk mund ta mohojmë që sot kemi drejtues policie që nuk akuzohen as për krim, as për lidhje me botën e krimit, as për trafiqet, as për gjë tjetër. Besoj që ne jemi në një stat ku si ministri Sandër Leshaj, ashtu dhe drejtuesit më të lartë të kupolës së policisë së shtetit, sot kanë një tjetër nivel, qoftë nga ana profesionale, po qoftë edhe nga ana e pastërtisë morale dhe integritetit të tyre. Por gjithsesi policia e Sandër Leshat apo Ardi Veliut, paktën nga opozita, është cilësuar si policia më e dhunshme. Ndërsa unë do ta cilësoja policia më e përmbajtur. Të ndodhnin këto ngjarje, imagjinoni të sulmohet shtëpia e bardhë me Molotov, apo çdo lloj godine tjetër e qeverive të shteteve europiane. Nuk do kishim madje këtë sjellje siç e ka policia sot, por policia sot është shumë e përmbajtur edhe për të mos rihapur plagët e 21 janarit që akoma janë plagë që na lëndojnë të gjithëve dhe na dhëmbin të gjithëve. Unë mendoj dhe nuk e mendoj vetëm unë, por janë vlerësimet të ekspertëve që policia shqiptare është ndër policitë më të përmbajtura për sa i takon sjelljes ndaj protestuesve. Problematikën në rast të policisë nuk mund ta mohoni, se vetëm vjetit më parë kemi një raport të Grekos, e cila rëndiste disa pika të paktën, qoftë me rrezikun e emërimeve politike në policinë e shtetit. Kujtoj këtu të drejtën e ministrit brendshëm për të emëruar drejtuesit e departamenteve policisë. Greko ngrente me shqetësim pjesën e vetingut në polici, ku mund të largohen zyrtar të kualifikuar dhe mund të kemi pasojat që kishim në sistemin e drejtësisë, ndërkohë që ngritëm me shqetësim edhe pjesën e donacioneve që pranohen nga policia e shtetit, e cila mund gjendet nesër në kushtet e konfliktit të interesit. Ndaj, policia unë bie dakord që është organizata më e madhe me 12.000 efektiv që kanë rreth 300 drejtues dhe sigurisht që mund të ketë në radhat e tyre dhe persona pa përgjeshëm. Por unë mendoj që është koha duke parë dhe policinë e cila gjithmonë e në rritje ka ardhur në konfrontim fizik me qytetarët, kujtoj tu përplasjet tek Unaza e madhe, përplasjet që kemi patur gjatë protestave, përplasjet që kemi patur në pjesën e shembjes së banesave në zonën e Elanës, ku është përdorur masivisht gaz docielësh. Jo, nuk është çështje vështirësie, sepse unë jam e qartë. Nuk i përket drejtë. Jo, unë madje e falenderoj, sepse ne të gjithë jemi të ndërgjegjshëm që qytetarët shqiptar meritojnë një polici akoma më të përgjegjshme, akoma më të mirë, pra ka akoma shumë punë për të bërë. Por, po ti rendisim të gjithë treguesit që masin
punën dhe performancën e policisë së shtetit, padyshim që kemi një përmirësim, qoftë për sa i takon uljes së numrit të krimeve, qoftë për sa i takon uljes së numrit të aksidenteve, qoftë për sa i takon shkëputjes së kupolës së policisë së shtetit nga bota e krimit, qoftë për sa i takon Shqipërisë që sot më nuk është në hartën e vendeve që prodhojnë, kultivojnë kanabis, pra janë të gjithë tregues këta. E pranoj që kemi akoma probleme, e pranoj që kemi shumë punë për të bërë, por ama bëjmë analizën. Në krahasim me çfarë ishim, jemi shumë më mirë. Do punojmë akoma ti përmirësojmë dhe ato problematika që theksoni ju, por unë dua ta theksoj edhe një herë që ngjarja që ka ndodhur patjetër është një ngjarje shumë e rëndë dhe do të hetohet dhe do të merren masat pa diskutim për gjësi do të mbajnë do të dënohen. Por kjo nuk mund të ndalosë punën e policisë së shtetit e cila në vitet e fundit ka treguar zonja Kushi deri tani se si shpeshojmë është një protestë më së normale, nuk ka incidente, një protest pajsore. Gjithsesi, të rinjt, të rejat janë në rrugë. Si mund të jepet kësaj një zgjidhje, si mund të ndalen protestat? Çfarë do sugjeroni ju, çfarë mendoni? Unë e thash dhe njëherë, nuk kam asgjë kundër protestave. Problemin e kam nëse protestat janë të dhunshme, nëse protestuesit godasin institucioneve dhe shkaktojnë dëme, pastaj pjesa tjetër patjetër që protestuesit në bashkëpunim me institucionet mund të protestojnë çdo ditë atëherë nëse nuk ka dhunë. E thash edhe një herë, ne e kemi treguar që jemi një forcë politike dhe jemi një qeveri që reagojmë kur protestat janë të drejta, kur kërkesat janë të drejta. Kështu që dhe në këtë rast un jam e sigurt që kërkesat e protestuesve do të analizohen nëse janë kërkesa me vend, nëse janë kërkesa të drejta, patjetër që ne nuk kemi asnjë problem që të reagojmë, të ndryshojmë gjithë. Atëherë jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, vjen protesta në ditën e katërt të saj. Le të themi, janë goditjen, janë shashka pasi dëgjojnë në mënyrë sporadike. Jo, në fakt, në bëmë përshtypje sot që policia është më e tërhequr, ndryshe nga dje ku sapo grumbujt e protestuesve lëviznin, u lëshuan disa gaz lëcielës. Këtë herë po shikoj të paktën që policia është shumë e tërhequr dhe nuk po ndërmer asnjë veprim. Tani protestuesit se thjesht po kalojnë, jo, po dhe ditën e djeshme, edhe ditën e djeshme protestuesit vetëm po kalonin. Jo, ditën e djeshme protestuesit kanë dëmtuar semafor, kanë ndjekur koshaplerash, kanë bërë shumë dëme materiale. Kjo mbas reagimit të policisë. Kjo mbas reagimit të policisë, ne kemi ndjekur zonja Kush. U mor masa për sistemin për vitin e ri akademik, studentët të qëndrojnë në shtëpi, mësime online për shkak të pandemisë. Por tashmë kemi mjaft të rinj në rrugët e kryeqytetit dhe jo vetëm. Sot ka patur në Shkodër, në Korçë, pardje, ju vjen keq teksa i shihni në rrugë? Vendimi që u mor për mësimin online natyrisht ishte një vendim i konsultuar me komitetin e ekspertëve, të cilët janë ata që na udhëzojnë për të gjitha hapat që duhet të ndërmarrim në lidhje me situatën e pandemisë. Dhe pa dyshim që mua mbjen keq që studentët nuk janë nëpër auditoret e universiteteve, sepse efikasiteti i mësimit online nuk mund të jetë asnjëherë njësoj si mësimi që bëhet qoftë në bangat e shkollës për sistemin e arsimit para universitar, po qoftë edhe për studentët. Megjithatë, është një sakrificë që ne duhet ta bëjmë të gjithë për të mirën e përgjithshme, sepse në këtë moment që flasim, shëndeti është prioritar. Dhe unë besoj që kjo është diçka e përkohshme dhe ne shumë shpejt do t'i rikthehemi normalitetit. Ndërkohë që në komunikimin e përditshëm që kam edhe me pedagog, me rektorë të universiteteve, më rezulton që nga dita në ditë mësimi online po funksionon. Nuk mund të them pra që është 100% ajo që ne prisnim, por në krahasim me situatën e muajve të parë të pandemisë, kur ishim të papregatitur, natyrisht tani universitetet kanë marrë të gjitha masat, qoftë për sistemet, softueret e ndryshme, programet, qoftë dhe për gjithçka tjetër, janë më të përgatitur dhe mendoj që tani po funksionon më mirë mësimi online.
Po, po, fakti është që janë shumë të rinë në rrugët e kryeqytetit në këto protestë, duke bërë që edhe kjo masë që u ndërmorë për të qëndruar në shtëpi, si shkak të pandemisë, me sa duket nuk do të vlejë asgjë. Protesta dhe pikërisht, pra për këtë më vjen keq, sepse Shqipëria është në një situatë të vështirë. Ju e shikoni që çdo ditë kemi jetë të humbura, kemi njerëz që luftojnë çdo ditë me COVID-19 dhe një situatë e tillë natyrisht që e rëndon më shumë këtë bilanc. Ne jemi në një moment që duhet jemi të gjithë bashkë për të kapërcyer situatën, sepse përsëris e njerë është e vështirë, shifrat e pandemisë janë të tilla që në shumë qytetet vëndit njerëzit po luftojnë me jetën, ndërko që kjo situatë besoj që është e tepërt për Shqipërinë që është goditur nga tërmeti, është goditur nga pandemia. Mendoj që duhet të bëjmë gjithë bashkë, duhet të solidarizohemi dhe objektivi ynë kryesor si shoqëri duhet jetë pikrisht kjo, të kapërcejmë situatën e COVID-19 dhe të rimëkombim ekonomin pas tërmetit të 20. Kështu që prandaj them që nxitja politike që i bëhet këtyre protestave në një situatë të tillë, kur këta njerëz që dalin në rrugë rrezikojnë dhe shëndetin e tyre, dhe shëndetin e tafërmve të tyre, nuk mendoj që është momenti, nuk mendoj që është situata e përshtatshme për protestat të tilla. Është vetëm nxitje politike dhe ata të rinj që ju thoni nuk janë të rinj që janë ngritur me iniciativën e tyre, janë të rinj që janë nxitur nga zonja Pushim, politika dhe të rinj të cilët revolta që ata ndjejnë, indignata që kanë, ndoshta shumë më e fortë se sa dhe vetë pandemia apo fakti i infektimit apo jo. Unë ta marrin dhe kështu, nuk është sepse pjesa e nxitur politikisht apo jo, kjo duhet provuar. Teksa shumë janë të rinj, janë vajza të reja mes protestuesve, sikur se i shohim, dhe sot është një protestë paqësore. Është një protestë e cila deri më tani po ecën më së normalisht. Më vjen mirë nëse ka reflektim. Shpresojmë që të vazhdojë kështu gjithë absolutisht. Të vazhdojë kështu. Rinaldo, ku ndodhesh? Dhe drejt po, Bruna, ku po shkojnë ndodhen pranë ndërtesës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Protestuesit nga kryeministria kanë marshuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit deri tek Ministria e Brendshme. Më pas ata kanë hyrë në rrugën që të çon drejt rrugës Myslim Shyri. Në këtë moment e kur protestuesit kanë kaluar përpara Ministrisë së Brendshme, kanë dalë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ato në këtë moment janë duke shkuar në drejtim të rrugës Myslim Shyri gjithashtu. Theksoj që të parat forca policie që kanë dalë sot në teren, kanë qenë forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe jo forcat e policisë së rendit, ashtu siç kemi parë gjatë këtyre dy protestave. Rinaldo, për ta sqaruar, nuk janë grumbulluar aty ku edhe ishte në drejtimin fillestar i protestuesve. Ka nisur ndryshe kjo protest sot? Ajo që kërkonin protestuesit gjatë thirrjeve të tyre ishte drejtësi për 25-vjeçarin e vrarë dhe lirimi i personave, i protestuesve të tjerë që janë të arrestuar. Ndërkohë që paralelisht me forcat e ndërhyrjes së shpejtë ka dalë në teren edhe makina ujhedhëse e cila është përdorur gjatë këtyre ditëve për të shpërndar turmën. Shohim protestues të tjerë të cilët janë duke vijuar në këtë drejtim. Megjithëse protesta ishte paralajmëruar përpara kryeministrisë, ishte paralajmëruar që të zhvillohej përpara kryeministrisë, ajo ka marrë një tjetër drejtim. Protestuesit janë shpërndarë në zonat të ndryshme të kryeqytetit. Disa vijojnë të qëndrojnë ende në lulishten përpara Ministrisë së Brendshme, ndërsa një pjesë tjetër kanë kaluar në rrugën Myslim Shyri. Këtu janë vendosur edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë për të mos lejuar kalimin e protestuesve të tjerë në rrugën Myslim Shyri. Ata nuk lejojnë protestuesit e mbetur që të kalojnë dhe të shkojnë në drejtim atë drejtorisë së policisë së Tiranës. Rinaldo, më dëgjon? Nuk ka ndodhur më herët në fakt kjo strategji e policisë së shtetit që të bllokojë rrugën e protestuesve. Megjithëse protesta duhet theksuar deri më tani ka qenë të jetë paqësore, nuk ka patur asnjë akt dhune, nuk ka patur asnjë send të fortë të hedhur në drejtim të efektivëve të policisë së shtetit,
me përjashtim të disa rasteve sporadike, kur janë hedhur disa kapsola, por edhe këto jo në drejtim të forcave të policisë të shtetit. Forcat të tjera të ndryjes së shpejt janë duke shkuar në këto momente në një drejtim tjetër, në drejtim të Unazës, ndërkohë që ky është grupi i protestuesve që kanë mbetur në Lulishten përpara Ministrisë së Financave. Po, Renaldo, më dëgjon? Pasi nuk kanë mundur dot të kalojnë në rrugën Myslimshyri sepse rruga u bllokua nga forcat e ndryjes së shpejt. Po, Bruna, ju dëgjoj. Atëherë, më dëgjon, shohin grup të rinj të cilët po vrapojnë. Janë në rrugën Myslimshyri, drejt ku po vrapojnë? Grupi të rinjve që ne po shohim tani janë në rrugën Myslimshyri dhe me sa duket drejtimi që ata kanë marrë është për të shkuar drejt drejtorisë së policisë së Tiranës. Për këtë arsye është bllokuar edhe rruga nga efektivët e forcave të ndërhyrjes së shpejt. Ata kanë krijuar një barierë përpara hyrjes në fillim të hyrjes së rrugës Myslimshyri dhe nuk lejojnë edhe kalimtarët e rastit, por edhe protestuesit që ti bashkohen grupit tjetër. Është ndarë në dy grupe që në fillim të saj kjo protest, Bruna. Po, deri tani ka qenë një marshim, një protest marshim, ndryshe nga protestat e ditëve të kaluara. Dhe deri tani ka qenë një protest pajsore, më së normale, nuk ka patur incidente. Megjithëse nuk ka patur incidente, forcat e ndërhyrjes së shpejt kanë zbritur në teren. Janë këto forca policie që ne shohim në teren, ato kanë zbritur në teren pavarësisht se nuk ka patur incidente. Deri më tani protesta ka vazhduar e qetë, ishte paralajmëruar si një protest përpara kryeministrisë, por rruga e saj devijoi që në fillim qytetarët pasi kanë kaluar përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, me sa duket do t'i mëshojnë sot më tepër kërkesat së tyre të katërt për lirimin e personave të tjerë të arrestuar. Se janë nga të hedhura nga protestuesit apo nga policia? Nga këtu ku unë jam nuk arrit ta dalloj dot se kush po i hedh ato tymuese në rast se janë tymuese apo gaz lotësjellës. Por deri më tani ne kemi parë edhe një grup tjetër të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilat kanë shkuar më tej në rrugën Myslimshyri. Mirë, Renaldo, ndërkaq në një tjetër lidhje me gazetarin Merin Maçi, i cili ndodhet në një tjetër zonë të kryeqytetit, për të na përshkruar se si është situata. Atëherë Merin. Bruna, përshëndetje, jemi në zonën e Myslimshyrit, në fakt duket se ka qenë një strategji apo një taktikë e përdorur nga forcat e policisë për t'i futur në mes rrugës të gjithë protestuesit e më pas për të bërë mundur shpërndarjen e tyre. Ka përdorim të shumë të gazit lotësjellës, ndërkohë që në këto momente ka persona të cilët janë duke u shoqëruar pikërisht si pjesëmarrëse në proteste. Gana, po përse shoqërimi i tyre Merin? Të shtuar të gazet. Përse shoqërimi ka janë personat që të godasin drejt forcave të policisë, përse po shoqërojnë? Janë personat të cilët ka qenë një moment që kanë qenë to protestuesit kanë qenë duke u drejtuar drejt drejtorisë vendore të policisë Tiranë, kur janë vënë janë rrethuar nga ana e efektivëve të policisë, të cilët i kanë futur thonë në një kordon në mes dhe duke hedhur gaz lotësjellës kanë bërë të mundur neutralizimin e shumë prej tyreve dhe tashmë po bëhet i mundur shoqërimi. Duket një situatë tejet e tensionuar, të paktën ka patur një reagim të menjëhershëm nga ana e efektivëve të policisë, të cilët përmes bombulave me tymuese dhe gazit lotësjellës kanë bërë të mundur neutralizimin e një pjese të madhe të protestuesve. Disa prej tyre kanë sillur pikërisht hyrjet e pallatit, bizneset këtu përreth. Në pallat shohim dhe forcat e policisë në hyrjet e një pallati, për çfarë? Po. Në fakt janë në pallati ku mendohet dhe ku janë fshehur pak një pjesë e madhe e protestuesve. Do t'ju kërkojmë dje se këto pamje që ofrojm pak nga larg pallatit për shkak të sasisë konsiderueshme të gazit që është përdorur, është e pamundur për t'u afruar në këto. Është e pamundur qëndrimi dhe për këtë arsye forcat e policisë. E kuptoj, pra policia kishte sinjal se në këtë hyrje, në këtë pallat ishin fshehur disa protestues, ndodheshin disa të rinj. Ka qenë i vetmi vend për të fshehur protestuesit pas hedhjes së një sasisë konsiderueshme të gazit lotësjellës nga ana e forcave të ndërhyrjes së shpejt. Po. Mirë, atëre zonja ministre, do ketë edhe momente tensionimi situata, ne shpresojmë që të mos
agravohet më tej. Çfarë mendoni, si parashikoni, çfarë do të ndodhë gjatë ditëve në vijim? E para njërë unë dua t'i rikujtoj dhe njëherë të gjithë qytetarëve protestues që të mos harrojnë që jemi në mes të një pandemie. Madje kemi në fuqi disa rregulla anti-Covid që dhe këto grumbullime dhe kjo mënyrë se si qëndrojnë kaq pranë me njëri tjetrit, natyrisht është e rrezikshme për shëndetin e tyre, për familjet e tyre, për të afërmit. Kështu që i rikthem dhe njëherë asaj që thash në fillim që ky nuk është momenti për protesta të kësaj natyre, sepse është shumë e rëndë për situatën në cilën ndodhemi. Dhe e dyta, është shumë e rëndësishme përfshirja e fëmijëve, të miturve në këto protesta. Atëherë përfshirje prindërve që të jenë më të kujdesshëm për të patur kontroll mbi fëmijët e tyre dhe të mos lejojnë që fëmijët e tyre të përdoren, të abuzohen, në sjellje të tilla, në akte të tilla vandaliste. Atëherë sërish po hidhet tymuese në drejtim të protestuesve. Unë mendoj, Bruna, që paktën nga pamjet që na janë servuar deri në këto momente, veprimet policore sot nuk kanë qenë fare në proporcion me atë çfarë po bënin protestuesit. E papranueshme që efektivet e policisë, ndoshta ato protestues që u ngjitën tek ato shkallë pallati, u ngjitën për shkak të problemeve me frymarrjen, për shkak përdorimit gazit. Dhe ti nuk mund të shkosh dhe ti zësh atje në kurth, po themi, për t'i marrë dhe për t'i shoqëruar. Ditën e djeshme kemi patur përdorim gazi në të gjitha rrugët ku kaluan protestuesit dhe më besoni që ka patur ankesa të shtuara nga bizneset, kryesisht bar, kafe, por edhe lokalet e tjera, ku klientët e tyre ka patur nga ato që kanë patur shqetësime shëndetësore për shkak të përdorimit masiv të gazit. Ndaj, por është momenti që edhe policia të tregohet shumë më racionale dhe më e kujdesshme në përdorim të gazit, por edhe në raport me veprimet që bëjnë. Më shqetëson fakti gjithashtu që lejohet çakullimi i automjeteve dhe një nga gazhedhëset ra në mes të automjeteve, çka mund të sjellë probleme edhe për kalimtarët e thjeshtë, të cilët nuk janë aty për të protestuar, por thjesht po kalojnë. Ndaj është momenti edhe thirrja ndaj drejtuesve të policisë që tregohen sa më të kujdesshëm dhe racional. Patjetër që edhe një mesazh fundi zonja ministre dhe jo, doja të thoja vetëm këtë që një sekuencë aq pak sa pamë në një hyrje pallati ndoshta nuk është e mjaftueshme për një person të vlerësimin e situatës edhe për të gjykuar se si po veprojnë forcat e policisë. Megjithatë, edhe përsa i takon qarkullimit të mjeteve, i kthejmë dhe njerë situatës pandemis, mos harroni që aty mund tjetë dhe një urgjens që të qonë një të smur dikun spital. Kështu që ne nuk mund të paralizojmë jetën dhe qarkullimin, sepse jemi në mes të pandemis. Kjo është thirrja që unë i bëj gjithë qytetarve që t'jenë të kujdesshëm për shëndetin, është momenti ku shëndeti është prioritar, dhe pa tjetër që e them dhe njerë, ne respektojmë institucionin e protestave, po në situatën që ndodhemi, mua më duket e tepërt kjo, për më tepër kur shteti ka reflektuar pas asaj që ndodhi, ai personi që kreu vrasjen nuk mbrohet nga shteti siç bëhej dikur, por ai është në duart e drejtësisë dhe do të marrë dënimin e merituar. Ndërkohë ministri i Brendshëm ka dhënë dorëheqjen. Unë mendoj që vazhdimi i protestës tashmë është politike, sepse nuk ka më asnjë arsye që këto protesta të lidhen me ngjarjen. Nuk kanë asnjë lidhje më me ngjarjen, por është shfrytëzimi i kësaj situate, shfrytëzimi i indinjatës, shfrytëzimi i dhimbjes që të gjithë e kemi për djalin 25 vjeçar, por të mos harrojmë që babai i djalit ka deklaruar që në Tiranë asnjë lule nuk mund të kputet në emër të djalit tim. Ne duam drejtësi, por nuk duam zhurm, nuk duam shfrytëzim politik të situatës. Tina Kush, ju falenderojmë shumë që ishit me ne. Faleminderit ju. Për të komentuar atë se çfarë ka ndodhur deri më tani për sa i përket protestës në ditën e katërt të saj. Faleminderit për komentet tuaja.